dhe të orë në nderin tim, se do të kryen në ndërgjesit në tyrë në kryetarit e bashkisë Shkodër, do të t'i binën kushtetutës dhe ligjeve. Betohem se në gjithë përmitarin time të të hiqen nga interesat e shtetat dhe të bashkisë Shkodër dhe do të punoj me ndeshmëri dhe përkushtim për zhvillimin, rritjen dhe mirëqenien e tyre. Betohem. Betohem. Që pata shkollës e parë të rëndikësojnë të përgjithëtare Amarita Sule, a
asistuar nga sekretarja e gjyqësore Esmeralda Kuaj, sot e dashur civile nr. 15. Mandatin për kryetar të bashkisë Shkodër, Qarku Shkodër, president honorar të qeverisë vendore, datë 18 maj 2023. Sipas vendimit numër 634, datë 26/5/2023 të komisionerit shtetëror të zgjedhur. Punë këtij vendimi nuk mund të bëhet anket. U shpall në Shkodër sot me datë 06/06/2023.